Hamasi nuk përfaqëson palestinezët, tha sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken gjatë një konference të përbashkët për shtyp me kryeministrin e Izraelit, Benjamin Netanyahu në Tel Aviv. Blinken u shpreh se Hamasi ka vetëm një agjent të shkatërrojë Izraelin. Ne dim që Hamasi nuk përfaqëson njerëzit palestinezë, dim që Hamasi nuk i ka kryer krimet barbare, duke pasur mendjen të njerëzit e Palestinës. Hamasi ka vetëm një agjend, të shkatërrojë Izraelin. Asnjë vend nuk mundet apo duhet të tolerojë vrasjen barbare të qytetarëve. Izraeli ka të drejtë që të mbrojë veten e tij. Ndërkohë të dhënat më të fundit flasin për të paktën 1300 izraelitë të vrarë, kurse numri i viktimave në rripin e Gazës është rritur në 1200. Izraeli vazhdon të godasë pa pushim, pasi u zotua se do të shkatërrojë lëvizjen islamike palestineze Hamas, përgjegjese për sulmin me vdekje prurës në histori kundër shtetit hebre. Ministri i Energjisë së Izraelit, Israel Katz, tha se rrethimi i Gazës nuk do të mbarojë derisa të lirohen të gjithë pengjet. Në një postim në rrjetet sociale ai tha se asnjë çelës drite nuk do të ndizet, asnjë çezë me ujë nuk do të hapet dhe asnjë kamion me karburant nuk do të hyjë në Gaza, derisa të gjithë të rrëmbyer të lirohen. Çdo antar i Hamasit është një njeri i vdekur, tha kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu gjatë fjalimit të tij të parë zyrtar, si pjesë e qeverisë jashtëzakonshme që ai formoi dje, me Benny Gantz, një nga liderët kryesorë të opozitës. Nga ana tjetër, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka urdhëruar negociata për të ndihmuar në sigurimin e lirimit të pengjeve civile izraelite të rrëmbyer nga militantët e Hamasit.